Pjesë e smundjes ti, kur ti e kupton që është smundja, apo është karakteri, apo është dualizimi të dyjave, apo është fakti i faljeve të dyja kundrejt këtyre O dyjave. Zemër, ma ka zje i vezë kur kam qenë smur dhe ka ardhë çal çal ma ka thonë. Një herë jam lut tim shoqi kur isha smur për çaj, u doj çaj edhe ishte tu pa Nuk ishte kjo pyetja, Po po, qa e të kuptoj. them, janë ta gjërat vogla që bëjnë diferencat e mëdha. Po, detajet bëjnë diferencën. Më ka dhënë dhe gëzim, më ka dhënë prani. Ore, ai ata t'jep dashni o burr. Dashnia është fjalë e madhe o zemër, çaj Po pse fjalë e madhe se në rast se ti po bën gjithë ato sakrifica për të, a nuk është dashnia kjo fjala? U çfarë dashke ti? Qisha në hell. Më fal pra, qisha në hell. Ku e ke këtë ti me shpirt? Po në rast se nuk mund ta kem, nuk e kam. Edhe e shijoj vetveten. Stop it. Nuk i kam mundësi unë ta shijoj vetveten, se Po pse, se ti po paguan edhe jetën e tij. Jo, nuk më lërë. Po pse atëherë mos paguaj jetën time po në jo, mi zemër, në heshtjen e jam shumë e lumtur që mund t'i dedikoj punën dhe atë shpëtimit një jete, më jep kënaqësinë. I dedikohet dhe kaq. Kaq. E kuptoj. I dedikohet dhe kaq. Dhe nuk kam nevojë të mendoj, më deshi, s'më deshi, më tradhtoi, s'më tradhtoi, erdhi, I dedikohet dhe kaq. As du fare. Jam i lirë, mi më kupton, ai robërimi dhe mjerimi më ka dhënë liri. Po thoni për si ta shpjegoj. Se ja fusni dhe juve kot. Kush e ka fut kot?